Amerikanët i pëlqin gjërat e tyre të mëdha dhe konstruksionet e mëdha në vendin e tyre janë një norm. Kur vjen puna tek urat, ata krenohen shumë, sidomos me urën Golden Gate në San Francisco. Inxhinierët kinezë kanë shokuar homologët e tyre amerikan nga guximi dhe zjuarësia e tyre. Në këtë video do ju sjellim disa ura të fuqishme kineze ku inxhinieria e tyre shokoi deri në palcë shkencëtarët amerikan. Ura Arkadiko, e njohur ndryshe si ura Kazarma, është thënë nga shumë persona që është ura më e vjetër në botë. Thuhet që kjo urë me hark mund të jetë ndërtuar diku me viteve 1300-1190 para lindjes së Krishtit dhe më interesantja është se kjo urë është akoma në përdorim nga popullsia lokale. Në kohët mikene, ose e thënë ndryshe, faza e fundit e epokës së bronzit grek, e cila zgjati nga viti 1600 deri në 1100 para lindjes së Krishtit, ura arkadike ishte si një lidhje autostrade midis dy qyteteve, Tirinis dhe Epidauros. Qëllimi, kompleksiteti dhe funksioni urave është zgjeruar bashkë me buxhetin. Në vende të ndryshme të botës, përfundimi i një ure është shumë i vështirë të arrihet, por në Kinë është diçka shumë e thjeshtë. Ura e parë është ura Qishui River, e cila qëndron 350 metër mbi lum. Kur qeveria vendosi të bënte një zhvillim ekonomik në provincat e Sichuan dhe Guizhou, lindi rrjedhimisht edhe nevoja e një lidhjeje të besueshme të shpejtë mes Guizhou Yangtze dhe Sichuan Zugu. Ura e cila u vlerësua çerek bilioni dollar do të shtrihej mbi gjerësinë e lumit Qishui. Gjatësia totale kësaj ure ishte afër 2 km. Rruga dhe ura Sichuan morën një kontratë 360 gradë që përfshin projektimin, prodhimin dhe ndërtimin e urës së lartë. Ata nuk mund të kishin zgjedhur anë më të keqe edhe nëse e provonin. Zona malore gjarpëruese ishte një sfidë e vështirë për to. Në anën e Sichuan, kushtet gjeologjike, duke përfshirë shkëmbin dhe kërkesat për lartësinë prej 350 metër, sfiduan zjuarsinë e ekipit. Edhe puna në zonat më shëmbje, zonat shkëmbore, ishte një rrezik serioz për inxhinierët. Sichuan u vendos për një dizajn që kërkonte rreth 1200 metër ur për të përdorur një kull të dy fisht dhe një hapësirë të vetme. Gjithsesi, dizajnimi u bë akoma më kompleks dhe kompania që e kishte marrë përsipër pranoi që kjo ishte një ndër punët më sfiduese që kishte bërë me dekada. Terreni i vështirë e bëri shumë të vështirë lëvizjen e pajisjeve të rënda, sepse nuk ishte e lehtë të ndërtoje një akses rrugë në atë anë. Ekipi u detyrua të përcaktoj se si mund të ndërtoj kuvertën kryesore të urës si një trap jashtë vendit dhe të dorëzoj segmente në gryk. Gjithashtu ata duhet të përcaktonin se si të projektonin një sistem për 158 kablosh për të mbështetur kuvertën e urës. Por fal teknologjisë sofistikuar, Sichuan arriti të kursente ditë nga dizajni dhe 19 muaj ndërtim. Ura Qishui River u hap për herë të parë në 2019 dhe i kurseu kompanisë rreth 2 milion dollar nga buxheti. Kjo u arrit fal përpjekjeve të tyre për të reduktuar themelet e kullës me 30% dhe gjithashtu duke ulur sasinë e punimeve toksore që duhet të bënin. Ura tjetër e mrekullueshme kineze është ura Green Juice, e cila është ura e parë e varur në botë me kull dhe me një hapje të vetme. Kjo urë do të shkurton të jashtëzakonisht kohën e udhëtimit. Ajo formon një seksion kritik për 190 km të gjatë që është autostrada Yuchu dhe rrjetin autostradave Yunnan 9000 km. Autostrada Yuchu lidh Yunnanin me autostradat e tjera kombëtare si që janë autostrada Hangzhou-Ruili dhe autostrada Guangzhou-Kunming. Përveç trirjes masive të kësaj ure, koha e ndërtimit të saj është e mrekullueshme. Ura Green Juice filloi të ndërtohej në 2019 dhe punimet ishin jashtëzakonisht të shpejta sa që ndërtimi i saj mbaroi për 3 vjet. Me një gjatësi për 798 metër, kjo urë nuk mban ndonjë rekord për gjatësinë e saj, por cilësohet si një mrekulli inxhinierike. Ura varet mbi Lvzhiang, nga ku ka marrë edhe emrin. Lvzhiang do të thotë lumi me lëng jeshil.
Ura del nga tunelet të cilët shpërthejnë nga faqet e thepisura malore në secilën anë të luginës, të cilat janë në formë V. Kjo ur mbahet vetëm nga një kull. Kjo do të thotë që nuk ka kolona shtesë. Kjo ur të jep përshtypjen sikur sfidon gravitetin dhe kur ta shikoni, me siguri do të thoni se çfarë kanë qenë duke menduar inxhinierët kur e dizenjuan. Një tjetër rekord që mban kjo ur është se cilësohet si ura me ankorimet më të pjerta të tunelit me një kënd 54 gradë. Derlikimi i projektimit dhe ndërtimit është se elementet kryesore mbështetës që përbëjnë kullën e lartë për 156 metër dhe afrimi i urës nga njëra anë dhe bashkimi me tunelin nga ana tjetër duhet të ndërtoheshin pikërisht në shpate shumë të pjerta. Në fakt, diferenca në lartësimi diskuvertës së urës dhe montimit është 320 metër, ekuivalente kjo me një ndërtesë 10 katëshe. Ndër të gjitha urat komplekse të Kinës, ura Grindgjuice spikat. Inxhinierët vendosën në vend pjesën e fundit të traut të kutisë së çelikut në 9 mars, duke shënuar një moment të madh historik në ndërtim. Shoferët kanë një limit për 100 km në orë në urën e re. Kjo do ju jap mundësinë të shijojnë akoma më shumë pamjet e mrekullueshme nga ura. Me sa duket, nëse një urë nuk thye një rekord, ajo nuk ndërtohet nga inxhinierët kinezë. Ura tjetër e çuditshme në kombin aziatik me central elektrik është Yangbashan. Ura cilësohet si më e gjata në botë, më e lartë se 300 metër dhe me 6 korsi. Kuverta është akoma më e lartë rreth 320 metër mbi një rezervuar dhe 360 metër mbi nivelin aktual të lumit. Kjo urë me 6 korsi është ura më e gjerë e varur nga çeliku e ndërtuar në një vend malor në Kinë. Këmba poshtë kullës perëndimore 186.5 metër e lartë është 110.7 metër nën kuvertë, duke e bërë atë një urë të varur në shpinë unike. Në fakt, ju do të gjeni vetëm 6 ura të varura në botë që janë mbi 100 metër të gjata poshtë kuvertës. Dhe shumica prej tyre janë në Kinë. Ura e madhe Yangbashan, e cila shtrihet në 1112 metër gjatësi, është pjesë e autostradës Giyuang-Huangping. Duke u shtrirë mbi lumin Dumu, është shumë strategjike për zhvillimin e zonës, sepse ajo shkurton shumë kohën e udhëtimit midis Giyuang dhe Huangping, duke e quar nga 5 orë udhëtim në 1.2 orë. Ajo është e vlefshme edhe për minoritetet etnike, si që janë prefekturat e Qian'an dhe Qiangdong'an. Pika fundore lidhet me autostradën Yukai. Hapësira kryesore e urës është 650 metër. Dy kabujt kryesor janë litarët e shpëtimit të gjithë urës dhe ato janë ngritur duke përdorur një qasje të re të provuar fillimisht në vend në të gjithë Kinën. Këto kabuj peshojnë rreth 4600 tonë dhe secila prej tyre përbëhet nga 36 fije të gjata. Ato përdorin tela çeliku të galvanizuar me rezistencë të lartë. Nëse telat e çelikut do ishin të bashkuara në fundet e tyre, do të kishim një tel super të gjatë i cili do të arrinte rreth 26.000 km. Kjo është dy herë sa diametri i tokës. Telat janë prodhuar në vendin ku do të vendoseshin duke eliminuar kështu përdorimin e mjeteve të transportit. Inxhinierët e testuan urën Yangbashan duke parkuar 48 kamion të mëdhenj me peshë 1680 tonë për para hapjes së saj. Mega ura tjetër e Kinës është ura më e gjatë në botë me sistemin e tunelit të urës së kalimit të detit, e njohur si ura Hong Kong Zhuhai Macau HZMB. Është një ure gjatë 55 km e cila lidh bashk Hong Kongun me Zhuhai dhe Macaun. Për para ndërtimit të saj, turistët dhe udhëtarët që donin të shkonin apo të dilin nga Hong Kongu duhet të përdornin traget. Kina konceptoi mega urën në mënyrë që të krijonte një zonë më të madhe gjiri që të lidhte Hong Kongun dhe Macaun dhe 9 qytete të tjera kineze. Kjo zonë përfshin 70 milion banorë. Të udhëtoi mes Zhuhai dhe Hong Kong kërkonte 5 orë, ndërsa ura e shkurtoi atë në vetëm 30 minuta. E hapur në vitin 2018, HZMB arriti një vlerë për 20 bilion dollarësh.
Gjithsesi, ekspertët kinezë kanë llogaritur që ura të nxjerr një fitim për 1.4 trilion dollarësh, që është një goxha investim. Projekti pati një vonesë për 2 vitesh dhe sipas burimeve zyrtare mori jetën e 18 punëtorëve të ndërtimit. Presidenti kinez Xi Jinping e deklaroi urën të hapur pas 9 vitesh ndërtimi. Për të përballuar termetet, ndërtuesit përdorën rreth 400 mijë tonë çelik, me të cilin do ishin ndërtuar 60 kulla Eiffel. Rreth 30 kilometra e gjatësisë totale të urës përshkron detin e deltës së lumit Perla. Për të lejuar kalimin e anijeve, është ndërtuar një seksion 6.7 km, i cili zhduket në një tunel në det, i cili lidh dy ishuj artificial. Seksionet e mbetura janë rrugë lidhse, viadukte dhe tunele toksore që lidhin Zhuhai dhe Hong Kong me urën kryesore. Ura do mirëmbajtje të vazhdueshme dhe qeveria ka parashikuar një fond rreth 30 milion dollar në vit për ta mbajtur atë në kushte perfekte. Edhe pse është aq magjepsëse, jo të gjithë mund të udhëtojnë mbi HZMB. Për ta përdorur këtë urë, ju duhet një leje veçantë, të cilët zyrtarët e japin duke përdorur një sistem kuotash. Edhe pasi e merr lejen, ju sërish duhet të paguani një vlerë. Kjo urë nuk është e aprovuar për transportin publik, por vetëm për autobuze të transportit privat. Gjithashtu planifikuesit nuk e përfshin një linjë hekurudhore. Dhe kur udhëtoni mbi urë, duhet të keni kujdes sepse kudo ka kamera, të cilat presin të kapin gabimet e shoferve. Në fakt, nëse ju gaboni 3 herë, autoritetet marrin direkt sinjalin. Kështu që sigurohuni të keni pushuar mjaftueshëm përpara se të kaloni aty. Gjithashtu ka edhe kamera, të cilat përdoren për të parë nëse ka përdorim dhune në rrugë, dhe gjithashtu ka edhe patrulla policie. Edhe pse shoferët në Kinë e Hong Kong i japin makinës në krahun e kundërt, në urë ka kanale të veçanta bashkimi që i lejojnë shoferët të ndërrojnë kursi. Autoritetet kanë përllogaritur që rreth 9200 automjete do e kalojnë urën çdo ditë. Por ato e ulën numrin kur rrugë të tjera kalimi u ndërtuan në zonë.